Shefja e shtetit po insiston se Kosova shpejt do të jetë antare e NATO-s. Të ndjekim një pjesë të deklaratës së saj. Faleminderit përjetësisht NATO, Kosova besoj shumë shpejt do të ulet në NATO për krah miqve, të cilët na qëndruan pra në momentet më të vështira dhe do ta kthej këtë borç duke ndihmuar në vende të tjera siç po ndihmon edhe sot ushtria jonë.